këtë sovranitet, jo vetëm në kufi, sigurimit kufis, po në ekzekutimin e punve qëtetit, brenda teritorit vetë ta ushtroj. Dere me tani nuk kam par plan, dhe në takimin e fundi që kam pasë me Kriministrin Kurti, kam vrejtur se s'ka plan fare për këtë qështje. Ma tje, përveç pra si s'kemi koordinim dërkomtar, nuk ka as plan së si të shtrot rikëthejt këtë administrim. Po një në takimin Kësot. që e patët ju, ju përzizit ftesës së kurtit, herën e parë, jo, të dytën po, por edhe aty asë gjë konkrete nuk ju tha? Në no, ishte deklarime publik, ishte i dëgjën gjithë ju, edhe për ma të i um, nuk ishte plan konkret cilë ne e kërkuam, cilë të është plan operativ konkret, qëfar do të bësh me pëllisë, qëfar do të bësh me zjarë fikse, do të bësh me rendin dhe lisën atje. Se për si kërimi... u përgjiz? Por nuk plan, dhe sepse s'kishte plan, uh, vilova dhe kuptoj dhe gjendin e rëndë cilën është Kosovat, tani ne vërtet jemi vend sovran, por praktikisht kemi një kërëmi njësër që përshkat mos kërdenimin më aleat. Në ka s'jellur e të zxedhim mes lishmëris dhe aleancave, që është gjithë keqe që në startë, sëpse du të kemi të dyjat edhe lishmërin dhe aleancat. E në anën tjetër, du të kemi sfida serioze që pa aleat, pa aleancat tona, zbatojmë në të rrenë dhe lishmërin pas shkaktuar lethemi dhe stabilitet. Se po dhoni pa e pra kanë hesur dorë një vaforme për i nesh? Jo, shë qonë, në qofë se merë nota dhe deklarata publike në konferenca për shtyp të shgënimit të dëshprimin, në qofë se merë thiri tani që vëbën edhe më të fështira, më të shpeshta, më të qarta dhe më të dëmshme për Kosovën, në, në këtë fazë të je i, i lën vetë. Edhe kjo për hertë parë Kosova në një qështit të tilë merë rrugë Kjo është e rëzikshme. Atërysh është e rëzikshme sepse so dhe ju me k -tose...